Të nderuar shikuesur, rikthyem në studio për të vazhduar në pjesën tjetër të emisionit dhe radha në vim e ka personaliteti për ditën e sotme e që do flasim mbi një temë shumë të bukur, do flasim mbi ushqimet edhe do të kemi në një linë të drejt për drejt nga Prishtina, nutricionisten Diola Dosti. Përshëndetje Diola. Përshëndetje, uroj të jeni mirë të gjithë. Faleminderit shumë që na ke nderuar sot me prezencën tënde edhe përmes kësaj forme virtuele për të dhënë një kontribut edhe për qytetarët e Tetovës. Është një kënaqësi shumë e madhe për mua. Faleminderit shumë. Ne do flasim mbi një temë që më herët realisht ne nuk e kemi trajtuar, por që është shumë e rëndësishme. Kemi të bëjmë me ushqimet, me nutricionin dhe zakonisht e kemi atë pjesën më të rëndësishme të ushqimeve të shëndetshme. Por fillimisht unë dua të flasim pak për ty edhe për veprimtarinë tënde. Do të thënë si u hudhe në ujrat e nutricionizmit me një farforme për biografinë dhe veprimtarinë të cilën ti e ushtron. Realisht u bën një dekadë, do të thënë, ja, fikt një vit që unë merrem me këtë punë, edhe patjetër është përgatitja profesionale, por përgatitja profesionale nuk të vjen fare nëse pasion për punën që bën. Kështu që unë kam shumë pasion për pjesën e nutricionit, e gjithmonë kam qenë me mjekësin, me shëndetin. Më kanë ndodhur dhe një dy historira, do të thënë që më kanë dhënë të themi atë shqilbin ose atë nxitje më të madhe për të marrë me nutricion. E para ka qenë humbja e një njeriu që unë kam dashur më shumë në botë, ka qenë humbja e gjyshit tim që ka vuajtur nga astma bronkiale. E unë kam qenë në vitin e tretë gjimnaz atëre dhe i kam thënë vetës që pse unë deri tash nuk gjeta një kur për gjyshin. Kjo ishte të themi goditja e parë që ka, pra përveç pasionit për biologjinë dhe shkencat e mjekësisë. Dhe e dyta ka qenë në vitin 2007 kur unë kam qenë pjesëmarrëse në Supermodel of Albania, një organizim atëre me Fadil Berisha, fotografin e njohur fotografisht. Edhe unë peshoja 58 kile dhe isha më e shëndosha, do me shënë, nga gjitha ato gocat e tjera që mërë një pjesë. U futa e kështu në një dietë që gjeta pa është diku edhe caja futa nga mëndja ime dhe arrita në atë pikë që nuk pia do të asnjë pikë ujë edhe arrita në një gjendje shumë të keqe dhe kuptova që dieta, do me thënë, nuk vlenë, sepse unë jam një ndër nutricionistet që nuk i rekomandoj dietat, por që jam pa dyshim për një stil dietese të shëndetshme, edhe një ushqim të shëndetshëm. Kështu që le të themi këto kanë qenë ato dy spundot e para që kam marrë, palën tash pasionin, energjinë, dashurinë që unë kam për shëndetin, për të ndërgjegjësuar shoqërinë shqiptare në lidhje me shëndetshmet të jetuarit. Edhe kështu lindi mësimet e Djolës, që jeton edhe sot. Do me thonë, me qenë se përmendet që është qenë e pasioni, do të që përmbush një profesioni tilë juve personalisht, e dëshironi që ta veproni? Arjana, unë nuk bëjë një punë që nuk ka lidhje me nutricion. Do me thonë, përshërë, vilës më thonë, e, po ti, ke mundësi të futesh tu, pse nuk futesh, të kesh një rogë të mirë të margjë që mua më duke si budalishe këto gjërat, sepse unë nuk do kisha mundur do të asë një orë të bëja një punë që nuk e dua. Edhe thonë që njeri unë e jetë lindë dy herë, një herë lindë ku lindë vërtet, dhe herë në dytë lindë kur kuptonë që limin e jetës të ti. Dhe unë mendoj që absolutisht e kam kuptuar që limin e jetës time, kam sakrifikuar shumë për këtë që limë, më ka kushtuar shumë, kam investuar shumë, dhe që limi është që unë të ndimoj shqiptarve në lidhë njërë në shëndeshme të tjetuarit, pra të ndimoj, t'i bëja të që të kuptojnë se cila është forma më e mirë e trupit të tyre, e ushqyërjes të tyre, jetesës të tyre. Kështu që jam lumë të për këtë gjë dhe besoj shumë fort që se cilin nga ne, kur, dhe më tëmë, kur kemi ardhur në këtë botë, kemi lidhur në thojza një, kemi bërë një kontrat me dotin, me universin, që e njësi të doni, që kjo është qëllimi jotë dhe jam shumë e lumtur që e kam zbuluar në kohë edhe pasioni për nutricionin është bërë tjetë, është bërë jeta ime. Po, sa është e rëndësishme dhe cili është roli në fakt që ka ushqimi në organizmin tonë? Të flasim pak edhe nga ana shëndetësore apo mjekësore. Besoj është faktori kryesor që në mban shëndosh? Pa tjetër. Mbi 95% e sëmundjeve kronike që ne njohim, po them, në mbarë botën, bazën e kanë
malnutricioni ose të keq ushqyerja, që gjë e cila shoqërohet me një deficiencë të një vitamini ose të një minerali apo të mikronutrienti të caktuar. Kështu që neve sigurisht që gjitha qelizat tona ushqehen me ato që konsumojmë ne dhe rigjenerohen vazhdimisht. Truri për shembull ka një periudhë të veçantë rigjenerimi. Lëkura ka një periudhë të veçantë rigjenerimi, mëlçia, mushkëria gjithashtu, për të gjitha organet. Dhe si rigjenerohen ato? Rigjenerohen nëpërmjet marrjes së nutrientëve që ne i japim nëpërmjet ushqimit. Dhe në qoftë se ne jemi aq do të zgjuar, do thosh, japim ushqim pa shëndetshëm, sigurisht që rigjenerimi i tyre do të pastojë në një organ i cili është i formuar jo shëndetshëm, një organ i cili padyshim që do të sjellë sëmundje në të ardhmen. Por në anën e kundërt, në qoftë se ne do të jemi vazhdimisht do ushqemi me ushqime me nutrient për cilat trubion, qelizat tona ka nevoj, e sigurisht në atë moment qelizat edhe organet do t'jenë shumë më të shëndetshme, do t'a bëjnë atë funksionin në tyre bazik për cilin janë krijuar dhe ne mund quemi të shëndetshëm. Megjithatë, unë kam një parim timin Ariana që them gjithmonë, ne mund të ham rrugët të ditë, mund të ham avokado çdo ditë, mund të ajmë burma ka pjesh çdo ditë, mund të bëjmë yoga, mund të meditojmë çdo ditë, por në fakt në qoftë se nuk jemi njerëz pozitiv, asnjëherë nuk bëhemi të shëndetshëm. Do të thënë, nutricionin shpesh e kapin si një koncept që është i lidhur me dietën. Unë jam anti-dietë, nuk jam pro-dietës, unë jam pro-dietë të shëndetshëm të ushqyerit, por gjithashtu edhe mendimit pozitiv dhe energjisë pozitive që duhet të na karakterizoj. Pra janë dy koncepte që unë i lidh shumë fort bashkë, nuk i ndaj asnjëherë nga njëra tjetra. Po, me gjithatë këtë energjin pozitive dhe këtë pozitivitetin, si pas jush nga kush duhet të marim, është psikologjike, është në psikikën tonë, është nga rethi, nga ambienti, apo ndoshta ne e bëjmë vetë jetën tonë të lumtur nëse dëshirojmë? Është investimi që t'i bën tek vetja jote në lidhje me atë se çka do të pranosh dhe çka nuk do të pranosh. Ne kemi aftësinë që gjedhim, ne kemi aftësinë që të mendojmë, ndryshe nga bota e kafshëve dhe e bimve, jemi super të privilegjuar dhe ne nuk e përdorim këtë aftësi. Për shembull, në rastin tim, nëse do të them se çfarë më ka ndihmuar, patjetër që më ka ndihmuar leximi i librave, sepse unë investoj shumë në trurin tim, mendoj që është aseti më i jashtëzakonshëm që unë kam, dhe në momentin kur ti investon edhe lexon libra të mendimit pozitiv apo lexon libra të zhvillimit personal apo je pjesëmarrëse në ndryshme dhe pa tjetër që i zgjedh njerëzit me cilin ti shoqërohesh, pa tjetër që do të shoqëroj, nuk po them kjo energjia pozitive, se shikoj Ariana, ti pozitive nuk do të thosh që të rishat të duke qeshë si budal gjithë ditë, ka lidhje fare. Kesh pozitive do të thotë që ndoshta edhe një fatkesi që të ka ndodhur në jetën tënde, ndoshta edhe një thyrje zemre që të ka ndodhur në jetën tënde, ti prapë zgjedh të vazhdosh dhe të ecësh përpara dhe mos ose është qelsin e lumturisë në xhepin e asnjëriu tjetër. Do të thotë që ti të jesh e vetëdijshme në lidhje me veprimet e tua dhe vendimet që merr për jetën tënde. Pra, ndoshta ne personazhet publike kur na shohin vetëm pjesën e Instagram, i të shohin kur jemi rrugës, që përpiqemi të jemi më happy dhe mendojmë që kemi jetën fush me lule. Jo, askush nuk e ka jetën fush me lule. Çështja është që unë si djalë zgjedh që mos lejoj asnjë gjë që të më dëmtoj qelizat e mia, të më dëmtoj energjinë time të mirë, sepse më bën dëm për shëndetin. Padyshim që në rastin tim për shembull do të vlerësoja se e di që e keni është nga Tetova, e Sheki Huseni, është mjeshtri i meditimit, unë e dua shumë, e kam shumë gjan, është një njeri që ka bërë ndryshime radikale në jetën time. Është një njeri që sa herë që kam nevojë në bazë djollën, do me thënë, a ishtë i gatshëm që të bisedojmë dhe të shihemi, të takojmë edhe virtualisht, sepse jeton në Zvicër. Biles Sheki ka një shpreje që e ka bërë, i ka ardhur kështu, do me thënë, për djollën, edhe ka thënë që djolla është një flutur në formë gruaje, edhe shumë forcë më ka thënë ajo postulati që ai ka thënë. Kështu që edhe ushqimi shëndetshëm, edhe mendimet që ne kemi, edhe libra, do them shpesh herë që ne ham libra, vazhdimisht. E vërtetë është që ne ham libra, sepse ne marrim dhe konsumojmë energjinë e librit të cilin zgjedhim ta lexojmë.
por edhe përzgjedhja e njerëzve është shumë e rëndësishme, sepse në qoftë se ti je me 4 budallënj, ti je budallaj 5, por në qoftë se je me 4 njerëz të zgjuar, ti je i zgjuar 5. Kështu që ta zgjedhim dhe shoqërinë, një mesazh shumë i mirë. Patjetër. Me të thënë, Diola, pak më herët diskutuam për energjinë e mëngjesit dhe do të thënë zakonisht në mëngjes kemi pak më tepër energji për të vepruar dhe për të punuar dhe unë ndërlidha me kafen, por në fakt që ndoshta edhe nuk është ashtu. Cila është rëndësia ndoshta që ka kafja në organizmin ton apo veset, nëse janë vese apo vetit të cilët ne shprehit, të cilët ne i bëjmë çdo ditë, si ndikojnë ato në organizmin ton në përgjithësi? Shiko, tek pjesa e kafes, dhe njerëzit mendojnë që janë me një energji shumë të ulët dhe pinë kafe dhe ju qenë të bytë. E, për para keni një person që s'ka pyrë kur kafe një jetë kafe, dhe jam super high të përshme në pikë të mëgjesit. Ma dje në qofë se nuk fle gjumë në orën 10 darkës, mund të pandalur dhe 3-4 të mëgjesit. Nuk për mendimin tim, jo që nuk ka vlerë, në qofë se kafja është ta ma nga bima, theobroma, kakao, pra që që është totalisht e pastër, pa tjetër që ka vlerat e veta, ose për shumë çokolata e zezë, që është 98% për shumë kakao, ka vlera të jashtëzakonshme, sepse është shumë e pasur me acide yndyrore që i duan trurit tonë për të zhvilluar, për të krijuar fokusin, qëndrimin, memorien e tjera me radhë. Por nëse flasim për një kafe të përpunuar, një kafe e cila është bashkë me qumshtin, qumshti ja humbet vlerat kafes, edhe këto kafe me qumësh, me shlak, me ku ditëm, këto gjëra që se nuk i di sa si bën, se nuk i konsumoj, nuk është që ka ndonjë vlerë të madhe, gjitha është këtu, domethënë. Në qoftë se do më pyesësh mua se cili është sekreti i energjisë, padyshim që janë. Padyshim që janë ushqime se në momentin kur ne e marim nutrientet që ka nevojë trupi jon, pa tjetër që neve kemi nivelin e duhur të energjis. Në qofë se ne marim sasin për të ujt për cilin kemi nevojë, pa tjetër se trupi jon ti ja ke dhën tashma të për cilin ka nevojë. Edhe është në nivel të lartë energjik. Nuk duaj që të futem pak më thellë ka në këtë pjesë është një gjë që unë po përpiqem ta vendos edhe në librin tim të dytë që e kam në dorë aktualisht, që po e punoj, të gjitha ushqimet që ne ham, kanë jo energji në kuadrë të kalorisë, po energji të një, është një njësi e cila e matë Armstrong, e jam për disa fotografi, ju sugjeroj që t'i shihni të mësimet e Diolës në Facebook dhe në Instagram i kam publikuar, jam të foto që shih me një aparat fotografi të veçantë, se si duket brokoli kur është i pazier, për shembull, që është duke shkëlqyer, është prezaton, edhe si duket brokoli i cili është i zjerë që energjia e tij ka filluar dhe është kurrë shpletur. Pra ti në qoftë ha brokolin që është shumë i zjerë, realisht ti nuk mund të rrezatosh ai shumë, sepse energjinë e atij brokoli e ke totalisht ashtu siç është. Po kjo është temë shumë, është çik më e thellë, kështu që nuk. Por në fakt një shembull shumë i mirë për ta kuptuar se si duhet të konsumojmë disa nga pemët apo perimet. Megjithatë, Diola përmendë librin e dytë. Në fakt ju keni dhe librin e parë, si titullohet dhe çfarë përmban? Flasim pak edhe për këtë pjesë. Është libri Mësimet e Djalës quhet, libri më i parë sepse ka dalë në 2018-ën, o 2017-ën, nuk e mbaj mend vitin, ndjes. Edhe është një përmbledhje e le të themi një lloj enciklopedie mjekësore, ku aty i ke të gjitha sëmundjet që un kam pasur gjatë gjithë time, domethënë me pacientë ndryshëm, nga aja deri te aja dhe për secilën prej tyre janë të përshkruara vitaminat, minerale që duhet i marrim, ushqime që duhet i ushqime që duhet i shtojmë. Domethënë të gjitha pata një të shkëputje ndjes. Të gjitha janë të përshkruajtura. Të gjitha janë të përshkruajtura në tekst. Kështu që librin mund ta gjej në këto librarit kryesore sepse ka edhe në Teto, edhe në Shkup, kështu që kush është i interesuar mund ta marrë. Dhe shpresoj shumë që të ju pëlqejë edhe të ju hyjë në punë për çështjet të cilat ndërlidhen drejt për së drejti me shëndetin e tyre. Por ushqimet, Diola, cilat janë më të shëndetshme, le të themi, që ne duhet të konsumojmë për të pasur një jetesë më të shëndetshme, cilat i rekomandoni ju? Ushqimet. Ndonjëherë, ata kur ma bëjnë këtë pyetje, jap një përgjigje shumë të thjeshtë. Edhe them, shiko harmoninë,
që ty t'jep natyra në aspektin e ushqimit. Çfarë do thotë kjo? Konsumon çdo frutë dhe perim që është i stinës. Pra, ne tashi për shembull në shkurt dhe mund gjejmë lule shtrydhe. Po lule shtrydhe nuk janë të shkurtit. Pra, kanë të respektojmë stinën e frutave dhe të perimeve. Edhe pse sot nuk mjafton që ne të marrim vetëm frutat edhe perimet e tokës, sepse ka ndryshuar cilësia e tokës, e ajrit, e ujit edhe më, këto ushqime nuk e kanë të njëjtin përqendrim të nutrientëve. Çka do të thotë që ne kemi nevojë të marrim dhe një klasë super ushqimeve apo të marrim edhe disa të ndryshme të vitaminave, të mineralëve, suplemente, ose shtojtë ushqimore, në mënyrë që ne të plotësojmë ato nevojat për cilën trupi jon ka nevojë. Për shembull, nëse flasim për kategorinë e superushqimeve, një superushqim çfarë është? Është një ushqim i cili merret në sasi shumë të vogël se sa një ushqim i zakonshëm, por në vlerë nutritive është shumë herë më i madh. Për shembull, njëra prej tyre është spirulina. Është një algë deti për të cilën unë flas shumë shpejt, a? Edhe spirulina, 1 gram spirulin në vlerë nutritive është e barabartë me 1 kg fruta dhe perime, a? Që ka një diferencë kaq të madhe dhe të jashtëzakonshme, ose për shembull është ushqimi që marrin dhe astronautët me vete, apo është ushqimi që po përdor Organizata Botërore e Shëndetësisë për të luftuar kequshqyerjen e fëmijëve në vendet e botës së tretë. Domethënë, janë këto ushqime të cilat ne patjetër do na duhet ti përfshim, ose turmeriku për shembull, apo shafrani indian. Hurmat e Arabisë gjithashtu janë fantastike, janë shumë të mira për të përdorur. E të shtojmë kategorinë e vajrave, dacideve yndyrore siç është vaji farës së zezë ose nigella sativa, unë për cilën kam lexuar që profeti Muhammed ka thënë që i shëron gjitha smundjet përveç vdekjes. Apo fara të linit, vaji linit, vaji lule diellit, vaji kokosit. Unë personalisht kam zgjedhur që mos ta konsumoj mishin e kuqe dhe të pulës, të them të drejtën më shumë për hatër të sigurisë ushqimore. Zgjedh të konsumoj vetëm peshkun, mundësisht në vendet ku jemi afër në një deti ose liçeni. Dhe gjithashtu shtimin e suplementeve, vitaminën C, vitaminën D3, zinkun, magnezin që e marrë, dhe më të pëthuaj se i bëj 3 muaj po, 3 muaj jo. Dhe më thënë, një loj alternimi i ushqimeve duke respektuar për herë stinën e tyre, pa dyshim. Të flasim pak edhe për çështjen e lëngjeve dhe ujit. Çfarë ndikimi ka në organizëm, sa duhet konsumohet, si duhet konsumohen lëngjet, që të mos ta lejmë sigurisht të dehidroj organizmi ynë? Në qoftë të se flasim për frutave, unë Ariana do sugjeroja që më mirë të hajt frut lot, se sa të konsumohet lëngu i ti. Okej, në rastet veçanta, duam të shijojmë një lëngë portokalli, e marrim e pimë, konsumojmë. Por, në qofë se ne konsumojmë lëngjet e frutave ku ja kemi zjerë, dhe me thënë fibrën frutit, i bie, jo që është i dëmshëm, por në vazhdimësi dhe në përditshmëri nuk mund të konsumojmë, sepse mund të rrisi pak nivelin e sukerit në gjak, duke qenë se nuk ka përmbajtjen e fibrës dhe ndikon direkt në rritjen e indeksit të glicemisë. Ndërsa përsa i përket ujit, realisht, unë kam lexuar shumë studime që janë kontradiktore. Për shembull, një guru indian që unë e ndjek, Sadhguruja, ka thënë që ne duhet të pim ujë aq sa na pihet. Ndërkohë në anën tjetër, një biolog, në mos gaboj, ka qenë e afrikan, e Debi thotë që ne duhet të pim 3.8 litra ujë në ditë. Domethënë ka shumë pro dhe kundër, por nëse do të më pyesësh mua, unë mendoj që kjo varet nga aktiviteti fizik që ne bëjmë. Kjo varet nga llojet e ndryshme të frutave, të perimeve që ne konsumojmë. Për shkakun në qoftë se ne konsumojmë, po themi më shumë fruta, unë jam një njerëz që ha shumë fruta. Dhe për mua 1 litër e gjys ujë në ditë është okay, sepse unë mund të marr gjithë të tjera përmjet konsumit të frutave, më kupton? Kështu që varet kjo nga aktiviteti që ti bën, ose varet edhe nga ja e frutave apo perimeve që ti konsumon, edhe nga përmbajtja me këtë sasi të ujit. Do me thëmë, kjo është totalisht relevante si pas mendimit tim. A, nëse shkoni në pjesë tërë, pa tjetër që atë
minimumi 1 litër ujë duhet ta konsumoni gjatë aktivitetit fizik për 1 orë minimumi. Po. Sigurisht do të thonë varet nga rrethanat në të cilët jemi dhe ndodhemi, padyshim. Diola, të flasim pak edhe për raportin me njerëzit dhe me shoqërinë. Zakonisht kur shohim dikë që ka studiuar pak më tepër për këtë drejtim, sigurisht që i kërkojmë edhe mendime për ushqyeshmërinë e mirë, të ndeshme, por edhe në disa raste receta për të dobësuar apo receta edhe për të trashur në anën tjetër. Çfarë ju rekomandoni në këtë rast të njerëzve? Ata që shkruajnë, sepse unë kam ndërtuar një, le të themi, për herë të parë në Trojës Shqiptare, është platforma e planeve nutricionale online, që ka dalë në vitin 2019, në fund të 2019-ës, ku realisht me qoftë klientët ose pacientët që ka nevoj në mënyrë virtuale, pra online, të marrë thjesht analizat edhe këtë diagnozën e një pacienti, arrit që të hartoj dhe të përpiloj plane nutricionale individuale ose të personalizuara në bazë të patologjisë ose sëmundjes që pacienti ka. Edhe dërgohen në e-mail. Nuk mund të jap do të rekomendime të përgjithshme që të them që shikosit të gjithë duhet të bëjnë këtë gjën. Por, personat të cilët duan që të dobësohen duhet të kenë disa, të themi disa këshilla ose disa ide në mendjen e tyre. Për shembull, mëngjesin është mirë që ta fillojnë me lëngun e selinos, ata që munden, ata që nuk munden, mund ta fillojnë me ujë të nxehtë, jo ujë kështu temperatura ambienti. Po ujë të nxehtë me një lugë gjelle faraqia dhe një gjysmë limoni të shtrydhur, nëse nuk kanë probleme me barkun, me stomak, krijon limoni aciditet, patjetër që e përdorin, nëse jo vetëm ujë të nxehtë me faraqia. Pastaj të konsumojnë mëngjesi, mund të jetë tërshër, me kos, me fruta të stinës, me mjalt, brënda, me kanel ose me cimet, ose mund t'jetë një buk integrale me pjes avokado, ose vez, edhe pse unë personalisht kam një vit e gjysë më bëra gati që e kam hequr vezën nga regjimi im ushqimor, por në qoftë se jeni shumë të sigur për cilësinë e saj, okej, mund ta përdorni. Ata të cilët nuk kanë kohë, sepse duhet të çojnë në mëngjes dhe të vrapojnë, të shkojnë për punë, atyre një banane ose dy mëngjes edhe e kanë përfshirë, e kanë mbyllë domethënë me mëngjesin, për ata që duan të dobësohen. E dreka pastaj të jetë gjell, e shoqëruar me sallatë jeshile, të heqin dorë nga mishi, të paktën derisa të arrijnë në formën e duhur trupore, të heqin dorë kryesisht nga produktet me origjinë shtazore, sidomos nga mishi i pulës, i viçit edhe nuk dua të flas tash, unë nuk jam vegetariane që ose vegane që të kemi parasysh, por në këto raste për ata të cilët ose kanë një sëmundje të caktuar ose duan thjesht të dobësohen, duke qenë se këto janë proteina shtazore dhe merr më shumë kohë për t'i tretur, për t'i absorbuar, për t'i asimiluar nga organizmi jon, unë mendoj që duhet të bëj një lloj pushimi, pra derisa të arrijnë formën e duhur dhe pastaj mund të fillojnë konsumin e mishit nëse ata dëshirojnë. Për herë të shoqërohet me sallatën jeshile, jo bukë në dreg, bukën ta konsumoj vetëm në mëngjes, qoftë duan një copë mbështir vetëm në mëngjes, pastaj darka mos konsumohet pas orës 7 dhe të jetë diçka shumë e thjeshtë, një supë me perime, në një pjatë me kos, me fruta të ndryshme dhe shumë ujë të nxehtë gjatë gjithë ditës. Pra ata të duan të dobësohen. Ata të cilët duan të shëndoshen, pastaj sigurisht që kanë nevoja edhe suplementare, shtojca ushqimore, siç është vitamina B kompleks, siç është omega 3-shi, siç është magnezi, edhe patjetër që duhet të shtojnë konsumin e vakteve, nga 3 vakte minimumi, do të thotë duhet të shkojnë në 5 vakte, gjithmonë me vete të mbajnë diçka për të ngrënë, disa arra, disa para që të stimulojnë edhe peristaltikën e zorrëve ose përpunim, do me thënë, aktivizimin e zorëve për t'i tretur, për t'i asimiluar, për t'i përpunuar elementet marë që marin, edhe pa tjetër të rinjë gjithë kohën duke ngrënë fruta, arat. Po, faleminderit shumë për këto rekomandime, kaq të mira edhe për ata që dëshirojnë të trashen, por edhe për ata që dëshirojnë që të dobësohen. Por marë në përgjithësi, Diola, sa vakte normalisht duhet të kjetë për ushqim, edhe si duhet të jenë, çfarë përmbajtje duhet të kenë këto vakte? Zakonisht ne jemi mësuar të ha mëngjesin, drekën, po ndoshta ndonjëherë edhe darkën. Sa janë të lejuara këtu në bazë të recetave tuaja, le të themi, mësimeve të Diolës? Shikoj, Ariana, nutricioni e para njërë është mjekësia e së ardhmes, e dyta under construction që do të thotë është gjithë kohën në përpunime si për dhe dalin studime të reja vazhdimisht dhe vazhdimisht.
Unë pavarësisht e kam studiuar këtë pjesë, pa tjetër, por unë zgjedh që të dëgjoj në njëherë dhe atë zërin tim të brëndshëm, se të parë më thotë për kushën time e gjithmonë. Dhe të gjitha këtë gjëra, unë përpiqem t'i vë në funksion ose t'i provoj tek djola fillimisht, pastaj t'ua rekomandoj të tjerëve. Dhe kohët e fundit, kam zgjedhur që të bëj një lloj, e kam parë edhe tek ta pacientë që i kam rekomanduar, të bëj konsumin e ushqimit dy herë në ditë, por në orare të kundërta, që do të thotë mëngjesi patjetër të filloj me këtë ujin e ngrohtë, ndoshta me një frut, me një banane, dhe vakti i parë të jetë në orën 12 dhe vakti i fundit të jetë në orën 6. Në fakt kjo është një le të themi një lloj regjimi ushqimor i si fasting, si një fasting, si një mini agjërim dhe kam parë rezultate mira në dhënien e energjisë. Domethënë, unë do të sugjeroja diçka që po e bëj edhe vetë këto kohë, është ushqimi në dy vakte 12-6. Dhe midis tyre vakteve mund të ketë qameti në një frut, domethënë, ose në një gotë me kosë, siç e bëjnë francezët, që janë aq elegant. Edhe asnjë gjë tjetër. A do thotë kjo që është idealja? Nuk e di nëse është idealja, po di të them që mua kjo që më bën shumë mirë. Dhe persona të cilët kanë provuar që ta përdorin, padyshim që kanë parë që nivelet e tyre kanë qenë më të mëdha, më të lartë. Një gjë për cilën dua të ndalem, pjesa e fasting ose agjërimi. Agjërimi është shumë i nevojshëm. Ka benefite të jashtëzakonshme. Jo patjetër duhet të agjërojmë kur është, po them, periudha e Ramazanit, pra në bazë të kalendarit të Islamit që patjetër është fantastik dhe është një ndër gjërat më të mrekullueshme dhe një ndër dhuratat më të mira që ne mund t'i bëjmë trupit ton. Por unë sugjeroj, për shkak një herë në javë bëj fasting, që do të thotë një ditë që unë jam në shtëpi edhe nuk kam shumë punë për të bërë. E unë zgjedh që të pi vetëm ujë. Do me thënë 24 orë, dhe për nesër me fillon jeta normale me ushqime. Por që, shiko, është shumë kompleks çështja e nutricionit. E rëndësishme është që ne të arrim të kuptojmë kërkesat fiziologjike ose biologjike të organizmit tonë, të respektojmë veten tonë, të japim frutat, perimet, stinore për cilat trupion ka nevojë. Por pa tjetër që duhet t'i japim dhe agjërimi, sepse ti mund të harë sa të duan, por në qofë se nuk e lën një qika të mëlqin e shkret që të pushoj edhe atë traktin e tretis ose aparatin gastrointestinal që të pushoj, ti faktikisht t'i eshte ke ngarkuar vetën të ndë më shumë. Edhe nëse hafu ka, të ka nevoj mëlqia të pushoj. Kështu që nutricioni është gogja kompleks, pra përfshirja e ushqimeve, përfshirja energjisë pozitive, përfshirja e agjërimit, mund të themi që janë ato puzzle-at kryesorë që ndërtojnë konceptin e një jetese të shëndetshme. Po. Megjithatë, përveç pjesës së ushqimeve të shëndetshme, ndalemi pak edhe tek ushqimet të cilat janë të dëmshme për neve. Sigurisht që ti luftojmë dhe ti largojmë nga tryeza jon apo nga tavolina jone e përditshme. Ti përmendim disa nga ato që i bëjnë dëm organizmit ton. Sheqeri është i pari. Do me thënë, me sheqerin unë nuk bëj kompromis asnjëherë. Nëse do të ndalem dhe do të flas për efektet anësore të sheqerit, do më duhet ndoshta orë të tëra për të folur dhe nuk e dia do dalin. Sheqeri është, mund të them lirisht, një neurotoksin. Edhe të gjithë personat që kanë, jo vetëm ata që kanë një patologji apo një sëmundje të caktuar, por në fakt ne do t'i japim duart. Kjo nuk do të thotë që neve se kemi nevojë për sheqer, se është karbohidrati, sheqeri, energji, bashkë me yndyrën. Por çështja është që ne jam duke folur për sheqerin e përpunuar. Pra, sheqeri i gjendur tek torta, tek ëmbëlsira, tek çokoladat, nuk do të thotë që nuk duhet t'i hajmë fare. Por mund t'i provojmë ndoshta vetëm një herë në javë. Okej, okay? Pra secili nga ne duhet të ketë një quhet cheat day ose një ditë mashtrimit ose yes day, një ditë ku ne i themi po ushqimeve jo fort të shëndetshme për të kënaqur pak atë veten tonë, thonë sa më shumë kënaqi me egon tonë me shijimin e ushqimeve të pashëndetshme, por realisht mos ta marrim si fiksim që duhet të ishim dorë 100%, por të paktën një herë në javë
një herë dy javë të jetë pjesë jona. Ose kur ka dikush ditëlindje për shkakun që duhet ta hajmë sopë torte dhe t'ia urojmë gëzuar ditëlindjen. Për shoqëri është i pari, sidomos personat që vuajnë nga kanceri, pavarësisht se në çfarë ku është i lokalizuar, ku janë të lokalizuara qelizat kancerogjene, gjithmonë mbani mend parasysh që kancerogjene vdesin për shoqer dhe rriten dhe shumohen në ndikimin e shoqerit. Okay? Kjo është shumë rëndësishme dhe është një mesazh që unë do doja të kanë shumë fort, sepse kushdo i cili vuan nga kanceri duhet të heqë dorë, po them 100% nga shoqeri. A duhet të rrim pa shoqer? Jo, hani një lugë mjalt, hani fish të thatë, hani hurma të domethënë që kanë ai shumë shoqer, por që nuk krahasohet me shoqerin e fabrikuar ose me shoqerin e bardhë, të cilin ne jemi mësuar ta përdorim. Unë nuk e di për shkakun në raftin tim, po të shohësh raftin tim ushqimor, unë nuk kam shoqer fare. Absolutisht, po kam mjaltin për shkakun, po kam hurma të raftit. Pra, ato të që kemi ai shumë dëshirë që ta konsumojmë, nëse nuk rrim dot pa shoqer, të paktën mund ta bëjmë me mjalt. Pas fundit patjetër që janë një kategori, një klasë ushqime që duan evituar për shkak të mbajtjes mishit që është super i skuqur, super i përpunuar, edhe ndoshta dhe origjinës së mishit, se ka shumë gjëra për të diskutuar në këtë pjesë, por është mirë që të evitohemi, të largohemi këto vishllet, salçiqet e skuqura, kanë acide yndyrore të pashëndetshme, sepse gjatë procesit të skuqjes në temperaturat e larta formohen substanca kancerogjene të cilat nuk na bëjnë as pak mirë. E ne themi gjithmonë po hajt mos e mami im dhe babi im kanë ngrënë salçiçe, kanë ngrënë sallam dhe ja ku janë, por me lejoni t'ju them që ne nuk do kemi më luksin që të jetojmë në kushtet që kanë jetuar prindrit tanë dhe nuk flas për aspektin material, por flas për aspektin natural. Do me thënë, e sot as një kokrë domate që kam, nuk i kam më vlerat e njëta nga një kokrë domate që i kemi ngrënë para 10 vitesh. E mos flasim më për kohën kur janë rritur prindrit tanë. Ushqime të tjera, çdo gjë që është e fabrikuar, që është e gatshme në formën e një patatine, për shembull, sa gjëra janë sa më rrugës tona. Kemi mundësi që të shkojmë në baçe, marrim atje, ajo është idealja. Çdo gjë tjetër pastaj i bëjmë. A duhet të heqim dorë 100% nga ato? Nuk mund të them që të heqim dorë 100% sepse jemi njerëz dhe kemi nevojë vazhdimisht që ti ne themi në Shqipëri ti cëmisim pak, domethënë provojmë nga pak, por e rëndësishme mos të jenë pjatë bazike e regjimit tonë ushqimor. Shumë nutricionistë thonë që në qoftë se 95% e pjatës ushqimore është healthy, nëse 1% nuk është healthy, it's okay, nuk është ndonjë gjë e madhe që mund të ndodhë. Por kjo pjatë është e kundërta, kjo përqindje është e kundërta, atëherë nuk është në rregull. Diola, unë të falenderoj shumë për gjitha këto këshilla dhe për gjitha këto rekomandime kaq të mira dhe kaq të bukura për të pasur të gjithë ne në jetesë dhe një shoqëri mbi gjitha më cilësore dhe më të shëndetshme. Për të folur për tema të tilla, besoj që ka shumë dhe ju keni shumë informacion me që merreni me këtë drejtim. Unë uroj që në të ardhmen të jeni pjesë emisioneve tona këtu në studio, domethënë me prezencë fizike për të trajtuar sigurisht tema të ndryshme që ndërlidhen me shëndetin dhe ushqyeshmërinë. Do tjetë kënaqësi patjetër, të falenderoj për ftesën edhe ju ftoj të gjithëve, sepse sot normalisht jemi të ballafaquar dhe me shumë pseudo profesionist, e unë ju sugjeroj që të merrni informacionet e duhura nga njerëzit e duhur, pse jo, të gjithë të ndjekin faqen Mësimet e Djolës, si në Facebook, si në Instagram, për të marrë më shumë këshilla, e pse jo për të kontaktuar me mua, për gjithë ata që ka nevojë. Sigurisht, Djola, faleminderit edhe një herë, dashur. Faleminderit juve. Gjithë të mirat. Të ndëruar shikues, pra ka qenë dhe kjo pjesa me personalitetin edhe për ditën e sotme, ndërka që ne këtu do të bëjmë shkëputjen e fundit publicitare.